Specialistët e pyjeve të pukës të shgënyuen nga heshte e strukturave vendore në rethe për pa drejtsin e radhës që ju bë pukës duke i hequr prej këndej dhe institucionin që i takon dhe të mbetej në pukë. Tashmë i janë drejtuar me një letër dhe kreu të qeverisë shqiptare e zotit Edirama, por që fanë shkryet në letrën e specialistëve të pyjeve shqiptare. Zotit Krye do donim të uvinim në djeni të reformës së bërë nga Ministria Mjedisit në lidhje me Drejtorinë e shërbimit pyjor pukë ku nga 29 punonjës ngellu në punë vetëm 4 specialist. Rëthipukës ka si përfaqe pyurë mbi 83.000 hektar pyje dhe mbi 22.000 hektar kulota. Duke qënë se ndër vite është konsideruar si krye qyteti pyjeve, si dhe në bans të peticionit që së bashku me një grup qytetarës që kemi dërguar juve, kërkojmë nga ju në cilëcine krye ministrit të ndërhyni për sa poshtë vion. Anullimi i reformës institucionale të Ministrisë të Mjedisit për drejtorin rajonale të shërbimit pëjorë, Kjo reform të bëhet në përputhje me ligjin e pyjeve dhe në konsultim me ekspertët dhe grupet e interesit. Drejtoria rejonale që arku të shkodër të jetë në pukë për këto arsye, si përfaqe e pyjur e pukës është më e madhe se si përfaqe e shkodrës dhe e malësi së madhe të marat së bashku. Puka ka kapacitetet e duhura njërzore për menagjimin e pyjeve. Shërbimi duhet të jetë sa ma afrë pyllit, në të kundërt të pasoja du të jenë katastrofale. Policia pyore duhet të ketë zyrat në pukë dhe numrin më të malë të inspektorve të policis pyore në qark, pasi si përfan e pyore është më e madhja në qark, dhe aktualisht nga kjo reform nuk ka asë një punonjës të policis pyore në rethin e pukës. Sektori pyor në pukë nga 5 punonjës që aktualisht operojnë në pyje bazuar në si përfaqin më të madhe pyore dhe pa mundësin për ti menagjuar të ketë mbi 25 punonjës si pas ligjit për pyjet. Zotë i duke besuar në vizionin tuaj për rilindje në Shqipëris, shpresojmë dhe besojmë që së bashku me ju të kontribuem në rilindje në pyjeve gjë cila është të për e të mëzdoshme për mjedisin ku jetojmë. Për specialistët e shërbimit pyor në rethin e pukës, heshtja e forcave politike dhe atyre që pretendojnë se drejtojnë pukën, nuk është të tjetër veç një tregues se puka nuk kam përfajsues që mbrojnë interesat e saj, e kjo duket qartë nga strukja që kanë bërë të gjithë veç deputetit froku në këtë rast.